Mirë se erdhët në kanalin tonë, shikim të ekendshëm, familja mbretërore ka qenë kryefjala për gjatë këti viti. Ishin pikërisht festat e fund vitit që zbuluan edhe ndarjen e princ Lekës me Elia Zaharian. Pas një historie 15 vjeqare, duket se përallës me princ i erdi fundi dhe një fund me shumë mediatike, në media u folë se ishte pikërisht Blerta Celibashi, shkaku i ndarjes e qiftit. Ndonë se nga burime pran Lekës u mohua një fakt i tjil, duket se miqë dhe Elias e konfirmuan se tradhtia ishte bërë shkak i fundit të martesës, e tashmë që divorci i tyre është zyrtar, një tjetër dasmë duket se po afron. Lidhja e princ Lekës me fotografen e ti, Blerta Celibashin, është tashmë e konsoliduar, pasi kanë nisur edhe bashkjetesën prej disa muajsh. Mirë po, duket se dasma e tyre po vjen shumë shpejt. Në një foto të Blerta Celibashit, miku i saj i komenton se i ka rënë nuri i dasmës dhe ka qenë fotografia që me një like këtij komenti duket sikur e ka konfirmuar. Që kur doli në skenë historia e saj me Lekën, Blerta ka zgjedhur që të hesh, duke preferuar të mos jap detaje rreth kësaj lidhjeje aq shumë të mediatizuar, që nga divorci i Lekës në fund të prillit, tashmë çifti nuk fshihet më. Në rrugët e Tiranës është shumë e zakonshme që t'i hasim të dy, ku herë të përqafuar dhe herë kapur prej dore, nuk e fshehin as pak dashurinë. Sa u përket planeve të dasmës, dyshja, por edhe miqt pranë tyre janë shumë hermetik. Nuk dihet nëse ceremonia do të jetë e madhe, ashtu sikur edhe dasma me Elian vite më parë. Na lini mendimin tuaj në koment dhe për më shumë video interesante mos harroni t'na bëni subscribe. Faleminderit për vëmendjen.